momenti kur Melissa ndalon në gjysmë për shëndetjen e Andit dhe Adeut. Dy javë më parë, Adeu festoi ditëlindjen e tij në një event me të ftuar personazhe të shumtë mes tyre dhe nga miqtë e programit të dashurisë, nuk kishte si të mungonte çifti Melissa Andi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E me të mbërritur ishte shënuar një moment xhelozie gjatë shkëmbimit të mirë se ardhjes mes Adeu dhe Andit. Melissa intervenon për të ndaluar me aq puthjen mes shokve, si që ka treguar vet Adeu në një fragment të shkëputur në rrjetin e tij social Instagram. Nuk toleron as përshëndetjet me shokët, se për shoqe, as që bëhet fjalë, ka shkruar Ade Gjeravina në profilin e tij në Instagram.